Shëko emrin kë? Maja. Kjo është Aribiriu. Aribiriu. Po, i vogël na. Emër interesant. Po, më jakë më vogël na. Kime e më për e më na unë e këtë këmë ditë. Kërë këmë arë me rëleshin. Do të një së mërë. Po, ai kur jam ka thonë s'ka dertë, se me lesh më nëzitë. Qa ki këtë? Po, është taj basria o këtë, alo s'ka dojtë. Basri, se di pëse basri, u me të ka zëtë për çka basri. E kum pas një burë, a kanë, jo burë, kësë frajera, që pjo thani jo të jam? Po, po, që e keme te, za. Qa jam më në, e reja, normal, gyp, gyp, qdo natë dhe. Edhe po banë e re, normal të jam. Seriozisht, po ke burë, ke? Po, moj, burë, jo, Beshiri, së po më përmenë, mo. Seriozisht? Po, moj, burë, a di që këtë këshë ja ka në arto, ka kam lera thme je. Po, barë me ke, ke, po. Barë. Basri, jo barë. Basria, po Basria kum shku një hen kafe, kur e pita një kafe, a i tha hajte ta kam dhe kabinetin edhe hi në mërën. Që kishte emri? Basri dhe, Basri, Basri. A te me? Po dhe. A te ka kom shia ime me budalajqe. Jo, ma jo në hen kom shi tonë. Jo, me mu, ja ku e ke pyte. Ka më ardhën kom shi. Ja ku e ke pyte. A marën kom shi, ja, me hen kom shi. Ja ku e ke. A di shë shqip lira tokës të jo me ardhën e. Serëzisht, ja. Po ti me i nate. Por në nëse, unë me këto e kom, jo se kom. Po ti që kam një qatë lype këtu me arë të këta trendit, këtu aspisha këtë një balosh, tjetëri balosh, kjo këni haj me detë, veç po gatun. E kum po që këni me bo një hopje, edhe më ka pëlqy shumë venit që kom. Na bëjmë hopje gjithë në hotën. Hopje, mbyllje, o, gjithë shka ka këtu. Shka s'ka këtu. Pas ma prek ma i se o ndishëm, bëhet si kur ti ma s'naj. Quna po gotë? Jo ma i së basria, ma bëhet si ti. E, mër basri. Beje, beba. Të dhe sen? E ku e mërin basri? Sen, vala, qo ki mikrofona. Mikrofona. Antena, po të rokë. Po mërë vali. Ka bali si ku. Me i tek gjujtje direkt. Po qka me gjujtje kjo, kukuk, kjo, osa e mira, kom po, ti. Që shpithajnë ati 4 orit, që po shia, kure kom po, o, kukuk, osa isha se kom basrin 15 vjetë, 16 se menje, e kisha mo. Kjo është e pa pastër, dhëtë me pastru të kësh, është tu i hekni. Ajde si lët, e të stik të, ha, që jetu më sjell këtu, pastraja këtu, se tavolina bukës a këtu, nuk ka stola për me lindë. Ma, basri dytë, në trejti, shtatë zonë në ljokja. Ma, se marë, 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 ani ma vonë vinë shtratë, më stërë. Ta shpritë ne, se ka vera dhesë të ku marë. Teze, i pytje, po? Kure keme... Jo, aty bese di, doktore dhëtë me pytje. Co unë u jetë, teze? Una, nuk e di e ku më kalumë do këtë. Veç këtë të në. Shka ma përshetë, dhe pak mirë. Po ti, si po do këtë këto? Mirë. Naj streja, naj sena, po ta s'jel naj kusha. Jo, a, i mirë teze, më stani, në në komarë për të. Hu teze, ato kafe të shkurta, që shjo thajnë bre? Ekspreso. Se pereso, a vo, se të qasë i ajtë, që të? Ekspreso. Teze, po dorë boshke arsh me teze? Po do, po teze, a, kum haru se tezja gjepa ti mush për dejt vi këtu mi marin këtë këshite. Për tjese, se ka me ndohun për ty. Kum met me një pension 60 euro, s'kum dhe lasen. Ka me ndohun për ty tezja mos qarë. Kam shku 3 jemi kum pas tezja, një në Gjermani, një në Itali. O tezja ime! Te. Një sekund. Te. Shkon ma s'jel parfumin dhëm, edhe ma bjen pak. Parfumin, te, me kam një natë në dhëmë, ma si edhe ma... A me ta quë... A me ta... Shka? Turista, a me ta quë edhe këto anë i në... Cili parfum? E kam dhëmë. A dhëtë me ta quë kje? A dhëtë me ta quë këto? Është pink. Se bluza jote. To, a dhëtë me ta quë kje? To. To, a dhëtë me ta quë kje? E hoteli këtu të. Tejse. E pu. Kur t'i kësh? Kur t'i kësh? Leni her se mirë është. Qe edhe këto? Po thë turista. Edhe e vjerë atë. I qëtë edhe parfum. Ah, u kala. Ma. Tizë, për shëtë me tizë. Tizë, po, shëjeldësh. Meri këta. Në gjë mu. Po. Si shëtë ti. A, ja, futi këto. E tizë. Fatë këtë. Shëjeldësh. Shëjeldësh. Jo, me reja jeme. Buri ka dojnë, zdi ku ka shku. E pive kafe në tizë. E pive kafe në tizë.
Po po. Dashtish. Po çamë që jam kanë mashtruar, s'm kanë qit kafe hesh. Oh, ju faluni me tezën. Po ka kafe do ti. Mi kam syze, bëj syze tak çirimi. E kur je vek to bona kështu. Teza. Moj, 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 se mi po. Jo më se unë s'jam me këtyn me. Falënderit. Da shoh po teza. Jo teza këto shirë janë, me vëmë pa këto do të më thon ti mund do, më më thon. Po ç'kemë më gjomu? A shikoj unë. Po maj teza. Po cinë do. Çi maj çok jo e gat ku rruga gat ku kaj me te. Ku shoh. Po na i san teatr. Ça më bë, çam po dush ti. Na i gat. Po na i san maj. Fol na i san teatr. Ça më fol unë po foli po ti po shoh. Ti do të bëj. Jo, na i san teatr. Tezja ti penga je teze? Prishtinës. Prishtinës? Po, a në banjesa në në tëksur, ato shpija që shpjo thujë? Në shpje. A në shpija në me teze. Ka po, apo, sa po shkon kështo kvadratura? Së në qarta e. Më më më. Ok, mikrofonit e kështë në lopër. Pa të një shumë a joa që shkjon këto, se teze e oron. Vare. Se une plak e vjetër, para mene une i kam 65, ale po du të me pnu une. Kështu që rikom të bëjshit mirë, kom marë mirë. A kënëna? Kështë ka? A kënën? Jo, me kënu tezja, zoni si më shkon e gjve që u marë, bëj ka pak qështu, po polluj me kjetu në qështu. Urdra, tezja, urdra. Ndi, o që e bashkë qështu e deshtë, atë zez, pashe që. Ti që e vetë në shpirtë. Aja që i të për një me alë, o për e gore. Si po duket? Kjo kafe, ma... E ka banusja re. Ma, o kuko, ma kujtën beshirin. E ka banusja re. E shkurt, i shkurt, edhe ajo kanë që ka, si ata gjugjat e vegjel. Ja, shi u malë, e? Apo ja? Shi, kuko, qullë janë ba tezja. Ta bukë e pas ke nape me teze. Teze, shamin, e shtina me lo. Jo, ma, jo, ma, mo, se... O t'ka optin zërë, teze. Jo, ma, se pramoja, e, pramoja, ule. Teze, po te fustanin ku e moremi. Ustanin më kanë rrish këta këto. Po të qime për të... Po më maj qime ku ish më më. Apo s'ke bik. Ska më. S'ke burë të me teze. Jo, maj burë i ka thonë dimrit maj se ftaf. Në grofë, shë. Po du të me ndru edhe jarganin, kështu nuk e ndru një jarganin e që. S'ke atë kondicionera, si që jakë shumë. O, lje në kondicionera. Më falë, teze. A ban me folë se i kemi të lape. Po, me shpirt, falë. Katër sy. Falë, me shpirt, falë. Me shopping. Shopping? Far shopping je? Boj shuv. Në përmjet internetit dhe njerëzit i blenjë sadet, marketing. Po tezja, po duka me blenjë i fustanën të ti. O shumë shtrajt. Po s'ka derë tezja, i kam kajshi që majnë muhe, fustanin. A që këtu hajte? Se më dhe kom shihaj me pyte, fra ka nga një këtu, fa. Qka ka? Nga një këtu. Nga një? Hele. Është dashuru më apo? Jo, maj se besoj kjo. Po pyetë me një. Jo, maj, e kam unë një djalë në shtëpi e marr për rrega. Po jo, më jo, se kishte. Ata kanë çaj ti. Se di valla. Ai çajin e mali të bjerë në shtëpi. Oh. Kishte një kshu më djalë. Jo, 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 jo. Jo ti zja këtë se ne nuk i bëj, nuk i bëj ti zja si. Bëj këtë se ne. A sa ki me najta, a ki me najtë gjatë këtu? Dy dit, ku ku bol tezja mi në një umru, 48 ore, kanë me të shurru këtu. Ki me dojnë, oh, ku ku. Pre për bishë këta ko tezën. A një teze... Ja, ma i cunë që ka fol një Instagram. Që pët presin këtu, a është në i kosh që pët pa nervoz. Jo, teze, teze, herdi, më herdi, shikë. Që më mbyu. Kena fol një Instagram, sa punën, që ka është për mësit një. Qa është këmë? Sa do, që e bat një. Shiju, teze. 200 vila, 200 shkën për ato. Ule putu. Daloma. Që më akrim punë, që më akrim punë. Që une di sa du, edhe pa. Teze, më rrët. Që kërën punë Teze të edhe? Teze! A je Teze a ju? Që? Si që kojsh atje, meri këto, dolish për deras, unë e të presë nuk erë. Jo me, jo. Veq, si ti ish, unë e të presë. Jo me, jo me. Jo me se kamë në banë. Po, rri me rri. Jo, po thamë, marim në nusë ty, ti vesh prap një bishë. Jo me, jo me. Je bja kapon. Jo me, jo, që është kjo më betë kësho? Që ki mërë ti? Po, dhe me lega të të shirë. Po, e këmë maj për bukë. Oh, po. Aja dhe i përbu këtë? O, policia arë më zuni me pare! Ashtë nga trusa e kajti? E s'ko lini. Ku arë policia më zuni me pare, ku milion? Mo e more dhe... Ja, s'jan të mijat, kjo mi dhe, s'jan të mijat! Birit, birit, se janë të një pitim. Po s'ko polec. Policia! Janë të një pitim. Nërnalt!
janë... janë... Ma, ma, pastria është ndjeshëm. Janë të një pytim. Pastria e ndjeshëm.